Kujtohet, a ka shkru drogë, apo ka shkru pula? Në produkt ka shkru chicken nuggets, do sene tjera se di që shënkon, veç di që chicken nuggets ka shkru. A ke vrejtë një dallim nga transportet tjera që ke po për që ato 5 edhe para 2005? Jo para 5, po para 5 vjetës këm vrejtë. 04L Ju lusi për shkak gjendjes ti, sa herë që ka nevojë me pushu dhe mundësisht të jetë afër meje, për shkak gjendjes ti shëndetësore, dhe të kemi një pauzë 10 minutë se çdo orë, mundësisht. I pandehuri ka të drejtë të mos e fajsoj vehten e tij. E keni, nëse se keni për malet, unë ju po adresoj. E keni. Po, shifëri. Po, e keni, po. Pastaj, po. Gjithë e keni, po, për malet dhe po, shifëri. Ne kemi, shkresat e lotës keni 4 deklarata të cilat janë të prokurorisë në rastin e marrjes në pyetje të mbrojtërit tim. Po fillojmë nga deklarata e ti në proces verbalin dhe datës 26/6/2021 në kohën kur ka qenë në fuqi kodi i procedurës penale i publikuar në fuqi 04L Viz 123. Dhe në këtë deklarat e keni konstatimin se ju keni të drejtë të mos e falsoni vehten tuaj. Por, në deklaratën e datës 22/7/2021, 22/10/2021 dhe të datës 2/7, nuk do ta gjeni këtë udhëzim fundamental të së drejtës për mbrojtje të pandehurit. Prandaj, i propozoj që këto 3 deklarata dhe këto 3 prova ti shpallni të papranueshme konform nenit 257 paragrafi 2 të kodit penal që ka qenë në fuqi. Pastaj do të vazhdojmë me morën dhe një kërkesë tjetër, por që nuk është për proces verbal. Ju lusi për shkak gjendjes ti, sa herë që ka nevojë me pushu dhe mundësisht të jetë afër meje, për shkak gjendjes ti shëndetësore, dhe të kemi një pauzë 10 minutë se çdo orë, mundësisht. Greton kom shumë shkurtita. Rasë me vazhdu. Më ka njëftu prej qendrës paraburgimit që ke pas pak shqetësime me shëndeta, është kështu? A je gjatë me vazhdu sot me seanca jo? Unë këta dy mastojes që janë tani në... Veç konstatoj e Katrin, ky ndryshim, e zirkurar, ky ndryshim i marrjes të pyetje, vjes të rrjedhoj e shfaqjeve shëndetësore të pandehurit kadre, i cili ka kërkuar në një të nga gjykata të deklarimi i tij të vazhdoj për një dush. Tjetër sa fatu në kompetencën dhe po. Vetëm kur ka ndërhyr polici, a ka qenë aty kadre shëqire? Kadre shëqire orë dhe po mas janë hi policia. Pa i policia së konë kadre. Mund të thunë gjykatës kure ke kuptu, ti për herë parë që në të kamion pas ka pas drogë. Unë kom kuptu nuk kom kujtuar bas dota, kom në 19 ose 20. Nuk do të pasak, por ka qenë nota 19 ose 20. Përsa kështë që kom kuptu në burgun e Gjelonit, atëre kom kuptu për fara arsye, jam këtë Këtë e kam kuptuar, por jam dërguar në burgun e Gjelonit në mjetet e formimit. Për mes mjetëve të informimit. Unë në konë seancë, po nuk më ka dhënë fjalla më pyta, su më përgjigj vetë një fjallë, a e pranon s'pranon. Sepse mua më ka dhënë mundësia vetëm të shpjegoj nëse pranoj ose nuk e pranoj. Mu personalisht në burgën e Gjelonit më ka nërë vetë 2 muaj orësi, edhe tapet që ka po avokot jam, që koni shtetit më ka po kështive
për lirim në apelë dhe në supreme, tjetër mos më ka orë kur asë një dokument, asë nuk më ka orë akuza. Madje, unë nuk kam pranuar në atë kohë asë në një dokument, dhe nuk e kam ditur As akuza, as një letës më ka orë në burg. burg. Në qatë po fond e shtanë sepse një të rreth avokatë është më përgjigj veç në pyetje. Ja, unë në mjetë informimet në Gilan, A do të thotë se ti, edhe kur kanë orë policia në vend, dhe ja arrestuti si ke di që ka, bojnë me drogët. Me qa është kje saktë, s'ki nevojë më pra. Kjo se saktë se desa me të më thënë, kur orë policia i hima sporti, janë në konë civila. Mu nuk më ka thonë kërkus shanë deri mjetë informit kur kom thonë në Gilan. Më ka lemru rejtori, më ka thonë që ja me bu me si kamion. Dhe a i vend është në fillim të si tjenë se dera, ose një vend që është të pozën gati në stamtur dhe sa. Po në rapor, dhe së në fund... Zakonisht aty parkohen në kamion, a? Edhe hanë koble e kamionit, e kontinuat. Për rastet e kamion. Po që është esenca e lidhjes me koblën? Me i rrymë. Okej. Çfarë arsye? Me anisë me punu frize. Kontenjeri ka sistemin e vetë stokës, apo? Po do me i rrymë. Mirë. Po kjo është sa, por duhet me i në rrymë. Për këtë kontenjer nuk ka pas kur fa urgjencë mos braz malli, me datë 15-16 deri me datë 17. Nuk ka pas urgjencë kur farë urgjencë sot. Jo, përmendet një urgjencë aty. Domethënë, urgjenca ka taj, Veç mos u bët, mos u bët katë. atë kom kuptu drejt, që urgjenca ka linë masi u parku kamioni për zbarkim. Se jo përmendet Edhe mos u përgjesh ka në detim, sepse ju e përmanë. ju e përmendet që ju ka thirrë dikush në shtëpi për një urgjencë. Nuk i di a hinin procedurë shkollë. Me sharu se Po, me gjithë ato para se me ndërhyrë rrugën, në kom vrejt në ndërhyrën e parashtrimit pyetjeve. Ajo e një të parashtu pyetje si mënyrë të thërtë, edhe për jepni një konstatit juje para prakesh, që nuk është kjo roli ju tash, me qëllim për me nxjerrni përgjigje të tillë. Jo, pe konstatoj, atë është çështje procedurale. Zyrtari trupi gjykus i tërheq vrejtjen, avokatën drejt dhe specifikat se mënyra e marrjes në pyetje si qeni duke e bërë tani, është të përfundoj avokat mos më ndërhyjë lutem. Nuk ka të bëjë me rimarrje në pyetje. Nuk jeni duke parashtuar pyetje konform dispozitave të kodit procedurës penale. Por vetë po jepni paraprakesh konstatime dhe pastaj po impononi një përgjigje me po ose. Andaj kërkoj nga ana juaj që të parashtroni pyetje dhe jo konstatime për të marrë përgjigje. Në të kundërtën do të refuzohet një mënyrë e tillë e marrjes në pyetje. Una, do të vazhdoj me pyetjen e radhës. ditën kur të fillu me zbarku kamionin aty, na trego ju përmendet që keni pas u dosh me zbarku si shpejt. Çfarë ma ka dorë në detaj. Është dashur të shkartohet shpejt kamion. Ose do të thotë më shkartohet. Unë priteti gjyze. Ne dojmë të thotë që dy ditë ka pas urgjent, të kërkon një prej kamionave urgjent, ta shkëndin diçka e urgjenca. Unë kom pas një problem të shtëpia. Ja, no, vetë diçka. Cila ka qenë urgjenca Për mua personal privatist. Urgjenca ka të bëjë me çështjet mia personale. Mos janë personale. A mund më përgjigj? Po, lutem. Tete gjysë më ka thirrë gruaja, kom pas një mjesë të montu. Unë 8:30 më ka thirrë. Gruaja më ka thonë Unë mos u kuq se më të shë. Sepse kam pasur një mjesë duke e punu, po. Më ka thirrë, tha ka dhre, një tus ka binë, tha që e ke bli, tha nuk bën, tha që e ke bli, ta ka dhonë, tha, onën e kondërtën. Se, tus ka binë që e ke bli, ta ka dhonë në onën e kondërtën. E kom si djallin e madh. I kom thonë djallja ma jo. Me robo për thasë mentove, dhe që neve në kuston, dhe që 170 euro kom li, dhe që nuk kena mundësi. Veç mos unë do. Po? Thasë bobet mero metove, thirë thasë atë kompani që e këna vjetë thasë fol metove, thasë ka zëj që so punë. Më ka thirë djole,
Më ka thonë Bobi, tha fola me të njëve, nuk po do me morë parasysh. Nuk po do me njësa për të punë. Asë në regull. Asë mjetit të që në pri kësmet, asë në dhe një me sahati, një me të pasë me thasë që më atë, asë edhe në kry diçka punë. Asë njëse tjera pjesë. Po më thëtë se në komunës me kry pjesë, kuj që tha po me kry që to, në regull. Ja ripi numër telefonit të këne kompanisë, gjallit ma qaj, fola me to. Pastaj kam kërkuar nga djali që të marrë për tjilë mua numërin e telefonit. Dhe kam kontaktuar personalisht me personin. Edhe nuk ka des me një për atë punë. Ka thonë nuk muna me të bëhë kujgjër zhjede vetë bërë që ka dush. Muna me të bëhë kujgjër zhjede dhe të vetë bërë që ka dush. Edhe me atë minutë më ka dush, më ka rosë qire në kryje. Ka rahavoja në kryje. Edhe i kom thonë grush, i kom të telefonin gruj, haja. Dhe në kësmet 11-15 metës, vinë u kohën e pauzës, asë së fëzoj kohën e pauzës nuk ka bëk, asë vijë edhe kryqit punë për se ka s'ku zoti. Edhe... Edhe... ndodhe që aero rosti. Anë do të më ndërhy, e kam një qatë... Ako vëse një mundësi, një pjesë vëgël. Të nëzjerë, bisedën telefonike, me satellitin, të pesë, nëse në rajë në marë pozicion. Këtë në regullë, qëka të thomë, se fjoj që ato ka zështojnë... Nuk e di pëse i shqetësumë në sesionin e pas ditës, i konë shumë regullë para... Jo, në regullë... Oke, vesh në në gjënë me vëmendje, edhe thjesht po vazhdojmë... Po jam pak e që... Ja, vesh po vazhdojmë bashkë bisedimin. Në gjënë me vëmendje edhe thasha ma herët për që pyetjeve konkrete dhe mos ma... Ose vesh do me vazhdojmë brojtje, nëse do në mbrojtje që është... Jo, shumë e ujtë. A e kuptova sakt? Shumë. Dhe në frikrotarë të bëgjë. A e kuptova sakt që arsyeja e urgjencës nga ona juaj për shkarkimin e mallit atë ditë vjen si rrëdhoj e këtij problemi familjar që ju e specifikut. Zakonisht, gjithmonë ka një blombe fabrikës, gjithmonë. Prej ardhes për ka arë mallit, të shpëdi cëllës fabrika mund të mendoj. Rastin kontrasarës, po. Edhe një blombë konë e malle e portit ku ngarku për herë të pare. Edhe një blombë konë e doganës, kësaj doganës në Durrës. Po mirë, po ka pas raste kur ka pas blombë dhe doganës, për shembull Spanjës apo Brazilit, lloj doganës. Po ose ato si kom kuptuar në kujt është, cili shtet. Në evidencë me shkrim s'kemi marrit, përveç incizimit, edhe që ato të njëjtat blombë i kemi marrë, kemi shtim rënë gjithmonë. Kur mrinim Durrës, edhe ju afrove e identifikove kancelierin pas njëtënave që t'i dha mimoza. A i kontrollove blombët? Po i kom kontrolluar si rregullisht. Vretje s'ke pasën to? Si gjithmonë jashtë s'kom pas vretje. Gjithmonë flasë? S'kom dallu në një vretje, më nështë ku di gjë. Do dha si pas juve pej kur ke kry procedurën e doganimit edhe kontrolës në Prishtinë Devolle që është kujtuar që shtirë dhe ja. Po. Faktikisht kamioni, kontinjeri ka qenë i pa blomba. Po. Gjithmonë është të qenë, jo është këj rast. Selin e kompanisë MC Food, Lipjan, a kontaktove kanë telefon, kullja kamionin, sjellja kamionin, që to më shmëna që i bu. Kur këm dalë prej doganës Prishtinë, kjo Albi Mallas, dikujnë kom dikon, e kom thirë kadrijen, se kom dëpëste, e kom vetë për shkarkimin. Pa shkarkim sot, apo me dy tjetër. Më ka thonë se s'ka shkarkim, se tona nuk e një rrugë, shkarkohet në i ditë tjetër. Unë me kadrijen kom folë rrugës, më konë të Albi Malli, kamionit së në latë, para fërsesht dikon 4-5, nuk e di sa. Rejtari, si zakonisht që ka konë vetë të një rejtar, ka regjistruar anaj kur im himrena, se ka pas punë, edhe kamerat më kanë kapë, nej se punë ka pas. E kom parku kamionin rrëth telit të borrit, dhe më ka rruga, sa të ka konë priza rrymës. O do ashtë me shti kontinjerin rrymë, për se e pashti ko me nejt, për një orë dy se ka problem, po 2-3 ditë, mës me ra temperatura e kontinjerit. Me kadrijen, dhe po isin gjithmonë për thëmë, imi darë të në Lipjan, i pi kafë. Pa u bo me kamion e parkove, ta veprove. Prej kër e i dalë, e ke lëshu portin e Durrësit, ka rastis më ndalë dikot. Deri se kom rrinë në terminal, terminal. Edhe pas terminalit, a terminalit është ndaljes gjurtare, obligative. Po. Ja, sëmnar kërkon. Deri në terminal.
Na do me kallzu pasoshin, me kallzu... Ato normale, E ato. në të rregull, po jo vetëm çfarë Jo me pi kafe, si marrë kërkon. Pas asë të dëgju që ka pas do një mungesë të mallit ose do një shpërputhje, trënditje se mallit. Po, ka ndodhur dhe mu vetë. Me kështu nuk e di saksisht, veç këna pas raste shumë herë që ka ndodhur 2-3 raste. Para këtij rasti tragjik, nështë 1-2 muja, që shto kanë një... Vërtetë 2 muaj përpara. Po, ka ndodhur. Të 2 kamionov këna dalë me mungesa. A ke vrejt do një herë, e marrë prej drejtorit, e për shumë të E vret ndonjëherë në gjithë Irakin. Irakin, Taj që krynë shërbimet më në gjithë Irakin. tinta, ndonjë diçka të dyshim. S'kum para asë të dyshim të asnjëherë, të është s'pëdi që për para asë të dyshim të kofi. Në letrat që ju ka dhënë me mua, na. Që ato letra, a shkruan produktin për çka e ka shkruar me marrë. Po. A kujtohet, a ka shkruar drogë, apo ka shkruar pula, që është. Po, çka ka shkruar në atë produkt? A kujtohet çka ka shkruar? Në produkt ka shkru chicken nuggets, do sene tjera se di që shënkon, veç di që chicken nuggets ka shkru. Pa komente, nuk jem se rrugë seriozitetin. Chicken nuggets, e di që shqipi bjetë qyftë e pule, së tërsa me kode se di që shënë. Që kjo kon përshkrimi për Po, cilën. e kom kuptu, që e kom kuptu. Këtë njeri i firmës MC Food në portën e Durrësit sa mund qëndroj minimalisht i maksimalisht. Për pa u tërhek. Kontinjeri, me mund me qëndru sa dush, po kontinjeri ka fatin e momentin që zbrit në part, ka laj kompanije, tash do kompanije kanë 7 dit, do kompanije kanë 10 dit. Qëse s'kthehet mbrana që t'i afatit, që përcaktojnë ata, hen kompanije, hen firma në penalti. Pagun gjop, sa kam pas, nuk e di në ato veç. Ditore, pagun gjop ditore. Mund është me nga të rëgu, çfarë raporteve ki me drejtorin tuaj, zotin Sheqiri? Raporte shumë korrekte, shef punëtor, e kom respektu punën, kom punu, probleme s'kemi pas kur. S'kom pas, normale, as me Fatoni s'kom pas kur far probleme, po Fatoni ka qenë tjetër kategori me mu, s'kom pas qasja aty. Me cilin ke pas raporte më stafërta në kompani? Në raporte shoqërore? Po. Po raporte ma tafna kom pas me këtë kolegën tem, këna herë ma raportet mirë, herë të këshia konkurenca ka bët vetën, mirë po raportet ma tafna i kom pas me ata. Në raportin e Durrësit, e njeh ndonjë person që bjerë shpesh më shku, ka ra shpesh më shku e i cili juve si kompani ju ka ndihmuar në aspektin administrativ e teknik. Firma ka pas marrëveshjen e shpedicionit në Durrës me agjensionin Dea Shoppingu më duket gjithmonë mos harrofsh. Shefi Dea Shoppingit në atë kohë kon fara Altinia mo Biami nuk ja di. Altene ka pas shefi i agjensionit ato në Durrës. Nuk ja di se s'm ka interesuar për Biami në korë. Për çdo konsult sane për letra, që kena pas në farë vënese sane, i në drejtu taj. Për sa ke punu në MC Food, a ka pas do një rast që ke morë do një vazim nga në aspektin financiar, nga MC Food? Ja, s'ka ndodhë. Një muaj dhe me 15 Pesë rrugë, po. rrugë që po i tha. 5 rrugë. 5 transporta. A ke vrejt do një dallim nga transportet tjera që ke po për që ato 5 edhe para ty në 5? Jo para 5, po para 5 vjetës këmë vrejt. Me 15 deri me 17 kamioni ka nejtë plot njëjtin vend. Është të vërtet? Po. Ti si vozit, a ki obligim prej momentit kur ta afrosh kamionin në vendin ku duhet të zbarkohet, respektivisht shkarkohet, ti je prezant aty. Jo, s'kam obligim, s'u mle kërkosh me flejt aty. A ke pas prej kur ke qenë në masën e paraburgimit, dhe nga koha kur je në arrestin shtëpia, ndonjë person marrë e me të bisedu diçka, me të shtyp me fort diçka, me të ndërmarrë diçka. Asnjëherë as s'kom pas joshje, as presion i kërkuj hiç. A qëndron pranë që aty në deklaratave. Po gjithmonë. Përndej.